Zoti Viron, ju, si kurse thati, ju a bëra këtë pyetje në lidhje me profesionin parësi, ju njeni kohë më parë me Zotin nga Nikur ka pasur një profesion tjetër, dhe pikërisht në periudhën që ju keni qënë drejtor, nën drejtori i bankës të sigurimeve dhe sidomos... Jo, unë kam qenë atë kohë drejtori i financës dhe kontabilitetit, departamentit të financës dhe kontabilitetit në Korçë. Në Korçë, në vitin 97. Edhe do të bëja këtë pyetje, si u arrit që Korçat mos preke nga ajo krizë mjaft e vështirë dhe situata cila shkatrimeve që ndodhin në mbar Shqipërinë, por nuk u prek sistemi i bankave, sidomos në Korçën, Tiranë. Bëhet qefi që më bëni këtë pyetje sepse mua më rikthen në kujtesën time, siç e thash, vitet e 97, që ka qenë vitet tepër të vështira, jo vetëm në kuptimin e shkatërimit, por edhe kuptimin psikologjik, të një shoku psikologjik që kaluan shumë njerëz, por duhet menduar që një punojse bank kanë kaluar një shok shumë të madh psikologjik në atë kohë, që kanë qenë njerëz më të rrezikuar. Por ka qenë fat për ne që ajo periudhë shumë e herët, natyrisht që identifikohet disa cilësi të njerëzve shumë të mira, dhe pikërisht unë me, në atë periudhë kam qenë drejtor i financës dhe kontabilitetit në bankën e kursimeve në Korçë, dhe me Zotin Vila e minjohë pikërisht në këtë bankë, kur ai ka mbuluar sektorin e sigurimit të bankës, mendoj që ka qenë një deg e bankës kursime shumë e madhe, me shumë agjensi, më kujtohet ka patur rreth 110 punonjës, ka patur agjensi dhe zyra bankare gati në gjithë territorin e Korçës, të cilat kërkonin një angazhim mjaft të madh, jo vetëm të burimeve njerëzore për të siguruar sigurimin fizik të bankës, por dhe një kërkonin njëkohësisht një angazhim tepër të mirëfillt profesional për të siguruar menaxhimin e plot të këtij procesi. Ajo ka qenë një periudhë e errët e jo vetëm e Shqipërisë, ku njerëz me background moral jo të shëndosh tentuan të thyejnë bankat dhe të grabisin ato. Unë do kujtoj me shumë nostalgji heroizmin e atyre njerëzve të cilët mundësuan që banka, të paktën banka kursimeve në Korçë, të mos dëmtoje. Dy janë dëmtimet që mund të ndodhen një banke. Dëmtimi i pajisjeve ose i tavolinave, karige, kompjuterave dhe parat fizike dhe dëmi që bëhet në dokumentacion. Dëmi më i madh nuk është dëmi që bëhet që vjedhin paratë. Dëmi i madh është dëmi që vjedhin kur vjedhin dhe shkatërrojnë dokumentacion. Për fat të mirë në bankën e kursimeve në Korçë nuk u vodh as para, edhe asnjë pajisje, por nuk u dëmtua asnjë dokument. Në atë kohë do të kemi parasysh një gjë që sistemi ose rekordet kontabile të depozituesve mbashin në mënyrë manuale. Manuale në kartela. Në kartela. Dhe para se një ose dy ditë para se të ndodhte thyerja e dyerve dhe e xhamave të bankave, punonjësit e bankës kanë marrë në për shtëpitë e tyre me inventar të rregullt kartelat e llogarive. Dhe mbas qetësimit situatë mas njave, ato u rikthyen përsëri. Çdo gjë është bërë në mënyrë perfekte. Çdo gjë nuk shkaktoi, çdo masë e marrë nga ne në atë kohë nuk shkaktoi as më të voglin dëm. Të gjithë depozituesit i kishin të sigurta parat e tyre. Nga ana tjetër, ruajtja fizike e bankës, me fjalë, është bërë në mënyrë shumë profesionale, në mënyrë tepër korrekte dhe mjaft eficiente. Banka kursime, si thash, në Dega Korçës ka patur jo vetëm zyra qendore, pa ka patur dhe agjensi dhe zyra bankare, duke filluar nga qyteti Maliqit, në zyra bankare në Voskopoj, zyra bankare në Prodogana, të gjitha këto u ruajtën me shumë fanatizëm dhe nuk ndodhi as dëmtimi më i vogël, me fjalë, monetar në banka. Do thoja që është një fat me fjalë që sot ndodhim në këtë tavolinë dhe
Në atë kohë pronari i këtij televizioni të nderuar ka qenë dhe shefi i sigurimit të bankës në atë kohë. Dhe për atë periudhë ka qenë nga njerëzit më të nderuar të qytetit Korçës. Realisht jo vetëm që u mbrojt banka nga kriminalët, por ky zotëri i nderuar me punonjësit, me rojet e sigurimit të bankës, jo vetëm rojet e bankën, por ngritin në këmbë dhe komisariatin e policisë në Korçë. Më duket, mos gabrosha, për 10 ose 11 ditë, ky person, pra zoti Vila, thirri policët që kishin abandonuar shërbimin, jo për fajtë tyre, por për shkak situatës, dhe së bashku me këta punonjës policie, arritin ngritin në këmbë komisariatin e policisë në Korçë, i cili u dha shpresë njerëzve se jeta vazhdon, se ditë më të mira do vinë. Ne urojmë që ekonomia shqiptare të më këmbet më shumë e më shpejt, që të ketë sa më tepër zhvillim, sa më tepër punë për të gjithë njerëzit, në mënyrë që vendi jonë të rritet sa më shpejt dhe ne të bëhemi një ditë edhe antarme të drejtat plota të BE-s. Aspiratit gjithë shqiptare prekosh. Shumë, shumë falemderit, nëse me lejoni mund të thëmë dy fjalë, e thash pak në fillim, është privilegj për mua të jem sot në këtë tavolinë, në këtë intervist, në një televizion kaq të nderuar, të investuar nga një shqiptar, shqiptar i mirë, ose nga një shqiptar që kërkon të mbaj gjallë, të ndezur atë frymën e shqiptarisë, edhe këtu në vendin e bekuar, si që është Amerika, pra t'i bashkoj shqiptarët shpirtërisht, në përmjet fjales bukur Shqipe, e cila besoj se dhe familjet të në Amerikë dhe apërcijelin breza e familjet të tyre, dhe pikërisht është këtë televizion që krasë familjes, e cila mban gjallë Shqipën dhe traditat e Shqiptarve, është këtë televizion i cili besoj se është një instrument mjaft të rëndësishëm për ta zhvilluar më tek të frymë që lindë të familje dhe pas ndaj këtë televizion e bënate më publike, më të gjithë përfshirëse. Zoti Veron, ju faleminderit, ishte kënaqësi që ju kishim në studio. Dashur teleshikues të emisionit ton Argument, këtu kishim të ftuar në studio zotin Veron Lalollari, drejtor i rrjetit të shitjeve të bankës Societe Generale Albani. E urojmë atë për punën e ti, por natyrisht edhe për mendimet e ti të pjekura për situatën ekonomike në Shqipëri. Ju faleminderit e takohemi në emisionet të tjera. Faleminderit dhe juve.